Një 26 vjeqari shpalu në kërkim nërkomtar, është arrestuar nga policia kufitare e portit të Dursit me qëllim ekstradimi drejt Italis. Specialistët e dritoris vendore për kufirin dhe migracionin e Durs, gjatë kontrolit dokumentacionit pasajerve në hyrje portit të dursit, kanë konstatuar dhe kanë kapur më pas shtetasin Ermal Alberto Daci, 26 vjeqë, banuos të Tiran, i qini që i shpallur në kërkim në drëkomtarë. Si pas bluat të dursit, Gjukata Aperit në Napoli, Itali, e ka denuar më dhjetë vite 11 muaj burg për veprën penale shfryzim prostitucioni, rëmbim personi dhe mardhenjë seksuale me dhunë, të parashikuar nga nene 61 dhe 110 të kodit penal italian. Materialit i kanë kaluar prokurisë rrethi gjysor të dursit, përveprimi të më të ishme.